Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka përcaktuar afatet për subjektet politike që do të marrin pjesë në zgjedhjet e parakohshme për Kuvendin e Kosovës, që do të mbahen më 28 dhjetor. Palët politike duhet që nga 24 nëntori deri në 30 nëntor të paraqesin aplikimin online për certifikim për pjesëmarrje në zgjedhje, ndërsa emrat e kandidatëve për deputet duhet të dorëzohen jo më vonë se 7 dhjetori. Duke filluar nga data 24 nëntor dhe deri më 30 nëntor, subjektet politike duhet të dorëzojnë në KQZ, respektivisht në zyrën për regjistrim, certifikim dhe kontrollin financiar, aplikimin online për certifikim për pjesëmarrje në zgjedhjet e parakohshme për Kuvendin e Kosovës. Formulari i cili është i ngjashëm me të proceseve të kaluara zgjedhore është i vendosur në platformën elektronike të KQZ-s dhe i njëjti duhet të plotësohet online. Për të gjetur kandidatët për deputet, KQZ-ja u ka dhënë subjekteve politike afat 2 javor. Duke filluar nga 24 nëntori dhe deri më 7 dhjetor 2025, duhet të dorëzojnë në KQZ listën me emrat e kandidatëve për deputet që kërkojnë të certifikohen për të marrë pjesë në zgjedhjet e parakohshme. Ky afat shënon një moment vendimtar në procesin zgjedhor, pasi pikërisht në këtë periudhë subjektet politike do të formalizojnë kandidatët për deputet me të cilët do të marrin pjesë në zgjedhjet e fundvjetorit. Sikurse në zgjedhjet e kaluara parlamentare dhe lokale, aplikimi do të mund të bëhet online dhe të gjithë kandidatët do të verifikohen nëse plotësojnë kriteret ligjore për të certifikuar si kandidat për deputet.